Gjendemi në vend punishte në të cilën gjatë pasditës së djeshme ka ndodhur një tragjedi e cila përfundoi me fatalitet. Si pasojë e rrëzimit të vinçit në këtë vend punishte ka mbetur i vdekur një 20 vjeçar dhe disa të lënduar. Si pasojë e këtij incidenti i cili përfundoi me fatalitet, siç shihet mbrapa meje, dëm të mëdha ka pësuar edhe shtëpia që ka qenë pranë vend punishtes. Siç treguan banorët e kësaj shtëpie, dëmet që ka pësuar kjo shtëpi janë mjaft të larta. Për të mësuar më shumë rreth funksionimit dhe montimit të vinçit në vend punishte, ne kemi biseduar edhe me profesorin e Fakultetit Teknik Zjadin Guri. Defektet e mundshme që mund ndodhen lidhen pak edhe me sigurinë punë, lidhen pak edhe me certifikimet ose atestet e nevojshme që duhet t'i bëhen vinçave nga persona kompetent, që në këtë rast kisha me thekë që bie në domenin e inxhinierëve të makinerisë. Mirë po, inspektorati i punës duhet të përkujdeset që secili mekanizëm, në këtë rast vinçi apo krani apo mekanizëm tjetër, i cili përdoret për qëllime ndërtimi ose në punishte të ndryshme, t'i ketë të dokumentuar atestet ose certifikimet që janë kryer për sigurinë e atij vinçi. Që siguria e vinçit duhet, si më thonë, të jetë e dëshmuar me certifikata që lëshohen, si më thonë, nga persona kompetent që në rastin konkret janë inxhinierë të makinerisë, sepse vinçi është pajisje mekanike e cila duhet të funksionojë mirëfilli, si më thonë, që procesi i ndërtimit të shkojë mirëfilli dhe mos ketë pasoja ose rreziqe për. Vinçet montohen nga kompanitë që e posedojnë, si më thonë, vinçin ose kranin. Këtë rast, krani është pjesa që shërben për ndërtimin e objektit, vinçi është si pajisje ndihmëse për me bë montimin e kranit. Kompania që posedon kranin duhet, siç e thamë më herët, duhet t'i ketë atestet që krani është i testuar dhe i certifikuar dhe është i sigurt për përdorim në objekte të caktuara. Është vështirë me thonë kështu strikt, si më thonë, sepse është një proces i ndërlidhur ose i ngërthur mes vetë, domethënë kompania ndërtuese duhet t'i sigurojë vendin ose pozicion se ku ka më montu vinçi, domethënë pjesa tjetër që më thonë që i takon personit ose kompanisë që posedon kranin. Do thotë çështja teknike e montimit dhe mosat e sigurisë që i merr ai parasysh gjatë montimit të kranit. Në shumicën e rasteve mund të qenë më shumë defekte teknike të pajisjeve, që mundën edhe të mos vrehen lehtësisht me sy, por nëse momentet kur vinçi ose krani i nënshtrohet me procedurave teknike certifikimit, personi që është kompetent ai mund ta vrejë defektin dhe vjen deri te një parandalim i një situate padëshirueshme. Jo, kisha si më thonë, kisha shfrytzuar rastin t'ju bëj thirrje inspektoratit që t'jetë më aktiv në kuptimin e sforcimit ose në kuptimin e implementimit të ligjit për siguri dhe mbrojtjen punë në të gjitha punishtet, pa përjashtim. Kjo do të rriste, si më thonë, edhe cilësinë e punimeve, por do të minimizonte rreziqet